Unë qëmë që azim, Milejm Noka. Këm vujtë një smundje prej 3 mujsh, këtë vizitat që kanë qenë fillim e marim, i këmë vojtë privatisht. Kemi marrë lekë borqë me gjithë plakën. Njoni merë 7-10, tjetër 80.000 lekë, pension. Ko, sa ju ka kushtuar në total ilaçet që keni marrë ju dhe për zonjën për Covid? Me të thonë të drejtën, ka shku të 5 për pjetë. Sa 5? 5 milion. Dhe ku i keni gjetë këtoj, thati keni marrë borgjë? Për zotën borgjë... Dhe gjithë të shtetit nuk ka shumë fare për absolutisht, zonjë që kemi shtetit pensionit? Absolutisht, absolutisht. As një paracetamol? As një paracetamol, më të vogër nuk e kemi marrë për shtetit. Ndërkohë që pensionet tuaj, e thati janë 70, 80... 75 merë plaka, 80 marrun. Dhe kjo ka qenë kretë historie, me oksigen. Me tëna gjona, do me thonë, është bo shpia spitala, spital. Gjithë shka e keni përbalu me lekta juja? Gjithmonë, me të një lekshi. Me po është një thesë, shifë. Një thesë me analize që të gjitha janë, kanë kushtuar një marrë në parë? Valla, kanë shku një marrë, një marrë. Të të dikin, të unë njerë, ja di, shqyqirë zotit ma që nga ka falë jetën, ilaqet, ja, ilaqet. Ilaqet i kena borç. I kena borç. I kena borç. Sot që keni lërë akoma parat që keni shpenzuar me? Absolutisht, absolutisht. Nuk në dalën qaj në blije. Logarit një pension 150.000 lek, që do bëjmë 150.000? Jo më të përbalosh ilaqet. More për qaj nuk del, jo për kafe, qaj, sigur të vjesht qaj. Dhe kjo ka qenë kredi historie, por shqyqin... Këtë i kemi qenë shpi, shqyqin pas njeri. Ju falenderoj shumë. Ju uroj shëndet, dhe shqyqin e kaluat këta.